Nëse zgjedhjet lokale do të zhvilloheshin sot, sipas sondazhit të tretë i Institutit GPF Inspiring Research që drejtohet nga Roberto Baldessari, publikuar në Repolitics, PS fiton 10 nga 12 bashkiqe ndërqarku. Sipas sondazhit të publikuar, nëse sot banorët do të shkonin për të votuar, 50 deri në 54% e tyre do të votonin për Partinë Socialiste, por e njëta përqindje ishte edhe sondazhin e kaluar, teksa në zgjedhjet e 2017-s PS mori 48.3% të votave. Për Partinë Demokratike do të votonin 33 deri në 37% e banorëve, duke patur një rritje të lehtë. Për LSI-n do të votonin 4 deri në 6% e të anketuarve. Për Partinë Republikane do të votonin po njësoj, 0 deri në 1% e të anketuarve si në sondazhin e kaluar. Për PD-un do të votonin 1 deri në 3% nga 2 deri në 4% që ishte sondazhin e kaluar. Për FRD-n do të votonin 0 deri në 1% e të anketuarve, po njësoj si sondazhi i dytë, dhe për Partinë Rebindja Demokratike do të votonin 2 deri në 4% e të anketuarve dhe 1 deri në 3% do të zgjidhni si alternativë parti të tjera. Për Partinë Socialiste do të votonin 63 deri në 67% e banorëve, ndërsa për Partinë Demokratike 24 deri në 28% dhe për LSI-n 6 deri në 8% e shqiptarëve. Por duke u nisur nga secila parti, nëse do të votonin për zgjedhje të përgjithshme, PS plus aleatët do ta votonin sot 58.8% e votuesve. Partinë Demokratike plus LSI plus aleatët do ta votonin 39.4% e të anketuarve. Për Partinë Bindja Demokratike do të votonin 3.1% dhe për partitë e tjera do ta zgjedhin 1.7% e të anketuarve, sipas sondazhit të Report TV në bashkëpunim me Institutin Italian GPF Inspiring Research. Ndërkohë, nëse do të votonin sot në zgjedhjet vendore në 12 qarqe për Elbasanin, do të votonin për Partinë Socialiste 44 deri në 48% e të anketuarve, ku krahasimisht me sondazhin e kaluar ka një ulje me 2%. Ndërkohë që në sondazhin e dytë krahasuar me të parin, Partia Socialiste kishte rritje në qarkun e Elbasanit me 7%, ndërsa Partinë Demokratike do ta votonin 24 deri në 28%, krahasuar me 21 deri në 25% që ishte në sondazhin e kaluar. Lëvizjen Socialiste për Integrim do ta votonin 11 deri në 15% e të anketuarve, kundrejt 10 deri në 14% që ishte në sondazhin e kaluar. LSI ka një rritje me 1%, ndërsa PD me 3%. PD-un do ta votonin 7 deri në 9%, kundrejt 12 deri në 16% që ishte në sondazhin e kaluar. Parti Republikane do ta votonin po njësoj, 0 deri në 2%, ashtu si sondazhin e kaluar. Për partitë të tjera 2 deri në 4% me një rritje me 2% kundrejt sondazhit të kaluar. Ndërkohë, në Elbasan, Bindjen Demokratike do ta votonin 2 deri në 4% e të anketuarve. Ndërkohë, për qarkun e Durrësit, nëse do të votojë sot për zgjedhjet vendore, Partia Socialiste ka një rritje krahasuar me sondazhin e kaluar. Këtë forcë politike do ta zgjidhin 51 deri në 55% e të anketuarve. Ndërkohë, Partinë Demokratike do ta zgjidhin 23 deri në 27%, me një ulje me 2% krahasuar me sondazhin e kaluar. Ndërsa LSI-n do ta zgjidhni 4.5 deri në 6.5 e të anketuarve, me një ulje me 4%, ndërsa PD-un do ta zgjidhni 7 deri në 9%. Partia Republikane 0 deri në 1%, partitë e tjera 1 deri në 3%, ndërsa Bindjen Demokratike 5 deri në 7% e të anketuarve. Ndërsa për qarkun e Fierit, nëse do të votojë sot për zgjedhjet vendore, do ta zgjidhni PS-n si forcë politike kryesore 57 deri në 61%. Po e njëta shifër ka qenë edhe në sondazhin e kaluar. Ndërkohë, Partinë Demokratike do ta votonin 24 deri në 28% e të anketuarve. LSI-n 8 deri në 10%, PD-un 2 deri në 4%, Partinë Republikane 0 deri në 1%, partitë e tjera 1 deri në 2% dhe Partinë Bindja Demokratike 0 deri në 2%. Një rritje prej 5% Partia Socialiste do të merrte nëse do të votojë sot për zgjedhjet vendore në qarkun e Dibrës. Përqindja është 32 deri në 36%. Ndërkohë, Partia Demokratike do të merrte 36 deri në 40%, LSI 13 deri në 17%, PD-u 7 deri në 9%, Partia Republikane 0 deri në 1%, partitë e tjera 1 deri në 2%, ndërsa Bindja Demokratike 2 deri në 4%. Në qarkun e Beratit, Partia Socialiste do të merrte 59 deri në 63%, kundrej 57 deri në 61% që ishte në sondazhin e kaluar. Ndërkohë, Partia Demokratike 21 deri në 25% me një ulje krahasimisht me sondazhin e kaluar, LSI 9 deri në 13%, PD-u 0 deri në 1%, po të njëjtën shifër edhe Partia Republikane, për partitë e tjera 1 deri në 3% dhe për Bindja Demokratike do ta zgjidhin 1 deri në 3% e të anketuarve. Ndërkohë, nëse do të votojë sot për zgjedhjet vendore në qarkun e Gjirokastrës, Partia Socialiste do të fitonte 53 deri në 57%.
PD 25 deri në 29%, LSI 8 deri në 12%, PDU 0 deri në 1%, Partia Republikane 0 deri në 1%, partitë e tjera 2 deri në 4%, Bindja Demokratike 3 deri në 5%. Për qarkun e Korçës, për Partinë Socialiste do të votonin 55 deri në 59% e banorve, për Partinë Demokratike 20 deri në 24%, për LSI-n 8 deri në 12%, PDU 0 deri në 1%, po njëta shifër dhe për Partinë Republikane, për partitë e tjera 1 deri në 3% dhe për Partinë Bindja Demokratike 7 deri në 9%. Në qarkun e Vlorës, për Partinë Socialiste do të votonin 62 deri në 66% e banorve, e njëta shifër kjo si në sondazhin e kaluar. Partinë Demokratike do ta votonin 23 deri në 27% e banorve, kundrejt 21 deri në 25% që ishte në sondazhin e muajit prill. Për LSI-n do të votonin 3.5 deri në 5.5%. Për PD-un 1 deri në 3%, Partinë Republikane 0 deri në 1%, partitë e tjera 0 deri në 2% dhe për Bindjen Demokratike 2 deri në 4%. Për qarkun e Kuksit, Partinë Socialiste do ta zgjidhnin 49 deri në 53% e banorve, një rritje kjo krahasuar me sondazhin e muajit të kaluar. Për Partinë Demokratike do të votonin 39 deri në 43% e banorve, për LSI-n 2 deri në 3% për Partinë Republikane, 0 deri në 1% për PD-un, 0 deri në 1% për partitë tjera, 0 deri në 1% dhe për Partinë Bindja Demokratike 3 deri në 5%. Edhe për qarkun e Lezhës shihet një rritje e Partisë Socialiste, krahasimisht me sondazhin e kaluar. Nëse zgjedhjet do të zhvilloheshin sot, këtë forcë politike do ta zgjidhnin 49 deri në 53% e banorve. Partinë Demokratike do ta zgjidhnin 35 deri në 39% e banorve, LSI-n 6 deri në 8%, PD-un 6 deri në 8%, Partia Republikane 0 deri në 1%, partitë tjera 0 deri në 2% dhe Bindja Demokratike 2 deri në 4%. Për qarkun e Shkodrës, Partia Socialiste do të fitonte 36 deri në 40%. Partia Demokratike 43 deri në 47%, LSI 3 deri në 5%, PDU 0 deri 2%, Partia Republikane 0 deri në 1%, partitë e tjera 2 deri në 3%, ndërsa Bindja Demokratike 8 deri në 10%. Edhe për qarkun më të madh Tiranën, nëse do të votojë sot për zgjedhjet vendore, banorët do të zgjidhnin si alternativë kryesore Partinë Socialiste me 64 deri në 68% të votave. Ndërkohë, Partinë Demokratike do ta zgjidhin 23 deri në 27% të anketuarve. LSI-n 3 deri në 5%, PD-un 0 deri në 1%, Partia Republikane 0 deri në 1%, partitë tjera 0 deri në 2% dhe për Bindjen Demokratike do të votonin 2 deri në 4%.